Bastet kanë pushtuar sportet e ndryshme në përbot, teksa pas skandalit që ka përshirë futbolin një tjilë duke që është regjitruar dhe në sportin e koshit. Konkretisht në NBA i bëhet me se personat të brendshëm kanë vendosur bastet për skuadrat të ndryshme të cilat varjojnë nga më minimale dhe i tek 10.000 dolar. Emri zbardur së fund mirësa i Maverick Carter, i cili është menageri Lebron James. Carter ka pohuar se ka luajtur baste në 20 raste, ku aplikonte të shuma duke njësu nga 5.000 dolare dhe i në 10.000 për një ndeshje, por këtu asë njëherë nuk këpërshihej Los Angeles Lakers. Kjo për faktin se aty aktivizoi shoku i tij njëkohësisht dhe klienti James. Nuk vonoi shumë dhe erdhi reagimi i basketbollistit i cili në deklaratën e tij tha se Maverick merr vendimet e tij dhe në fund të fundit Kumari është i lirishëm. Ai nuk ka asnjë lidhje me NBA ose futbollin amerikan, kështu që ai mund të bëjë çfarë të dojë. Ligjet e basketbollit elitar nuk lejojnë personazhe të tillë si lojtar, drejtues apo persona të tjerë të brendshëm të vendosin baste, ndërsa është kërkuar që kjo gjë të ndalohet edhe për menaxherët e tyre.